3 muaj më parë, Dytmir Bushati kërkoi votën e Shkodranëve për zgjedhjet lokale të 30 qershorit, duke mbështetur Valdrim Pietrin si kandidaturën që Partia Socialiste besonte se ishte e dura për qytetin e Shkodrës. Kjo nuk është zgjedhja jonë, ne do të kishim preferuar dhe preferojmë që përballë kemi kundërshtar. Procesi ka qenë deri tani i hapur, ne nuk do të treshtim dhe do t'i bëjmë thirrje deri ditën e fundit qytetarëve që të marrin pjesë në një proces zgjedhor me shpresën dhe me bindjen që ata do të mbështesin Valdrinin. Njeriu që në maj u shfaq në krah në mbështetje të Valdrim Pietrit, të mërkurën e fundit të këtij gushti, guxoi të debatonte brenda partisë dhe të kërkonte falje publikisht qytetarëve të Shkodrës, pasi kandidati i prezantuar nga socialistët u akuzua për përfshirje në trafik të lëndëve narkotike në Itali. Bushati u bëi pari socialist që artikuloi qartë se PS duhet kërkonte ndjesë për zgjedhjen e bërë, e cila nuk ishte e duhur dhe më përfaqësuesja. Ai tha para gazetarëve pas mbledhjes së kryesisë së partisë, ku socialistët u përplasën për Shkodrën, se fenomeni Pietri duhet të çrënjoset dhe të gjitha subjektet politike duhet u japin qytetarëve emrat më të mirë dhe të denjë për të votuar. Ne kemi përqetësinë si politikan për të hapur një debat dhe për të trajtuar rrënjët e këtij fenomeni dhe jo për të menaxhuar pasojat. Në rast se përgjegjësia për të kaluar në secilit është një përgjegjësi individuale dhe ligjore, ne na takon që të njohim realitetin, të njohim përgjegjësinë politike, të themi edhe na falni për raste në fjalë dhe për komunitete të caktuara. Bushati mbetet zëri vetëm që dëgjohet të flasë publikisht në këtë frymë, ndërkohë që një tjetër i zgjedhur i PS-s është vënë në shënjestër të akuzave të PD-s për shkelje të ligjit të dekriminalizimit.